Ja si e përdor Senalda për tërë. Veç një sekond, veç një sekond. Ik, Veç një sekond. Fëlliqësirë, pështym. Banor, veç një sekond. Qetësi! Greta. Alësh ke për ta pa. Jo, hallvën ta bëj unë ty. Qetësi, qetësi. A jemi Po, gjithë? avash avash Senaldo. Okej, banor. A marrun me atë. Vllai i madh ju njofton se Brikena, jo veç ja u merr cigaret, po edhe ju mbledh këtu gjithëve. Hajde tash si paç. Ja ça të bën vëmendja, e, janë crazy. Janë crazy. Janë crazy. Mirë se erdhët në lindjen tonë të gocës, Rogerta. S'ja bëra hallvën Juelës, po nejse, Po ka s'ka kry gjë. punë kjo apo? Kështu që prandaj Bukvala ishte për. O Alban Nikolla, rrofsh sa malet. Faleminderit shumë. Kur të dal do të njoh. Bravo Kristi. Se nuk më thanë që është një TikToker i famshëm. Bravo Kristi. Shi ça bëjnë për vëmendje, shi ça bëjnë.